Princesha mbi Bizele ishte shfaqja e vënë në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu të Durrësit në formën e një balet teatri në ndritimin artistik të Arjan Plakut. Është një shfaqje e bazuar mbi prallën me të njëjtin titull të autorit të famshëm botror të prallave për fëmijë Hans Christian Andersen. Drejtori artistik i shfaqjes Arjan Plaku shprehet për mesazhin që përcjell tek fëmijët kjo pjesë dhe suksesin në premierë. Shfaqja e arriti 100% suksesin në ditën e parë të premierës. Përsa i përket kësaj shfaqje, i gjithë mesazhi është të gjithë fëmijët të edukohen me botën e prallave, pasi kjo po i mungon atyre tashmë dhe për të qëndruar në moshën dhe në botën më të bukur fëminore. Është një shfaqje e cila paraqitet mjaft bukur në greshëtimin e lëvizjeve koreografike, pantomimës, si dhe të dialogjeve të aktorëve që janë pjesë e kësaj shfaqje. Pjesë e shfaqjes ishin dhe dy aktorët e teatrit Aleksandër Mojsiu, Mjeshtria e Madhe Aishe Stari në rolin e mbretëreshës dhe Gjergj Doçi në rolin e mbretit. Edhe më vjen shumë mirë që është organizuar kjo shfaqje, se kanë shumë nevojë fëmijët për të organizuar. Unë i shoh edhe marrëdhëniet se si ndërtojnë ata këtu mes njëri tjetrit. Kështu që kjo është një shfaqje e bukur i lumt regjisorës dhe Arianit që morën të iniciativë për ta vënë këtë shfaqje këtu në qytetin tonë. Është një musical që ne në skenë flasim edhe nëpërmjet fjalës, nëpërmjet kërcimit, edhe nëpërmjet muzikës. Është një ndër shfaqjet më të bukura të këtij sezoni, që po mirë pritet shumë mirë nga spektatorët, një shfaqje e cila u punu me shumë pasion nga Arjan Plaku, nga regjizorja Ndrea Dervishi, dhe është fat të kesh partnere Aishe Starin. Publiku i përbërë kryesisht nga prindër dhe fëmijë të shumët e kanë mirë pritur shfaqjen e cila do t'jepet edhe të shtunën më 14 mars, ditën e verës.